Të premte nga përfunduar takimi të deleguarit të Bashkimit Evropian për dialogun Miroslav Lajçak dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në Beograd. Përmes një postimi në platformën sociale në Facebook, Vučić ka deklaruar se tema kryesore e takimit ka qenë situata në Kosovë dhe siç pretendon ai, kushtet e padurueshme për jetën e komunitetit serb në Kosovë. Shqyrtua mundësitë dhe temat për vazhdimin e bisedave konstruktive në Bruksel, si dhe hapat e nevojshme për progres drejt normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, deklaroi presidenti serb. Vučić ndër të tjera ka bërë të ditur se ka bërë thirrje bashkisë ndërkombëtare që të angazhohet konkretisht dhe me vendosmëri për çështjet më rëndësishme themelore për mbijetesën e popullit serb në Kosovë. Para vizitës në Beograd, Lajçak qëndroi në Kosovë. Lajçak paralajmëroi se do të ftojë kryenegociatorët të dyja palëve, Besnik Bislimin dhe Petar Petković, për diskutime të mëtejshme për çështjen e dinarit serb. Në Kosovë këtë javë për vizitë qëndroi edhe i deleguari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar. Escobari, e cilës urgjencën humanitare, rregulloran e ndryshuar të BQK-s, në përmjet së cilës përcaktohet euro si valuta e vetme ligjore që lejohet për transakcione me para të gatshme në Kosovë, duke ndalur përdorimin e dinarit serb brenda territorit kosovar, megjithëse shtojë se shpreson që qeveria Kosovës t'i marrë parasysh propozimet dhe këshillat amerikane.